Përshëndetje nga studia e lajmeve të dashur të shikues të televizionit të re, si zakonisht do të japim edicionin informativ. Lajmi do të fillojmë me më të reja që kanë ndodhur në vendin tonë. Ministria e Punëve të Jashtme e Republikës së Maqedonisë së Veriut i dënon ashpër shkrimet e djeshme. Maqedonia është Bullgari, të cilat u shfaqën në duart e një pjese të deputetëve gjatë kohës së pikës së parë të rendit të ditës në seancën e Kuvendit Popullor të Republikës së Bullgarisë, por edhe gojarisht e tekstuar nga foltorja gjatë po të njëjtë seancë. Porosit e këtilla janë në kundërshtim me vlerat e europiane demokratike, por edhe kundër marrëveshjes për miqësi, fqinjësi dhe bashkëpunim dhe nuk kontribuojnë në kultivimin e parimeve dhe frymës së marrëveshjes. Republika e Maqedonisë së Veriut prej që përfaqësuesi zyrtar të Bullgarisë të dënojnë këtë gjuhë eksplicite të urreqjes dhe pretendimeve territoriale drejt Maqedonisë së Veriut, si akt skajshëm jo korrekt drejt një shteti fqinjë e mik. Ministria e Punëve të Jashtme e Republikës së Maqedonisë së Veriut në mënyrë përkatëse ka dorëzuar notë verbale Ministrisë së Punëve të Jashtme të Bullgarisë. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut ka 104.035 persona në moshë pune prej 15 deri në 19 vjeç. Prej tyre vetëm 4.766, më saktë vetëm 4.6% janë të punësuar në mënyrë aktive, ndërsa vetëm 10.3% janë aktiv, por që nuk janë të regjistruar asi të punësuar e asi të papunësuar. Kjo është paraqitja tabelore të dhënave nga regjistri i fundit i popullsisë në vend. Shkruan Meta. Djemtë dhe vajzat e kësaj grup moshe janë të detyruar ligjërisht të ndjekin dhe të përfundojnë arsimin e mesëm, gjë që qartëson tablon e pjesëmarrjes së tyre të dobët në tregun e punës. Megjithatë, në 18 i ligjit të punës thosë, imituri i cili nuk është më i vogël se 15 vjeç mund të lidh kontratë pune nëse ka aftësi të përgjithshme shëndetësore, gjithësisht nëse vlerësohet si aftë për punë. Nga shifrat e qeseve të biodegradueshme, për vetëm 4 muaj janë mbledhur mbi 24.4 milion denar ose mbi 720.000, informuan për Metën nga Ministria e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor. Bëhet fjalë për periudhën nga 1 dhjetor i vitit të kaluar deri në fund të marsit të vitit 2022, ku për llogaritja dhe pagesat e tregtarëve me pakicën nga shitja e qeseve plastike bëhet çdo 3 muaj dhe shumë shpejt do të publikohen të dhënat edhe për 3 mujorin e ditë. Sipas vlerësimeve të Ministrisë së Përdorimit Qeseve në tregjet e mëdha në 4 muajt e parë është ulur me 8 herë krahasuar me periudhën e parë të dhjetorit të vitit 2021. Ideja për propozimin nga Ministria e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor është që me ato mjete të prokurohet kontenier për selektimin e mbeturinave për plastikë dhe kanaqe dhe në këtë mënyrë mjete të reinvestohen në mjedis në radhë të parë për të mbështetur sistemin e selektimit të mbeturinave në komunë dhe për qytetarët. Për këto ministria adekuate do të përgatisë një program për investimin e mjeteve të grumbulluara në atë bazë i cili do t'i dorëzojë qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut për miratim pas përfundimit të procedurës për ribalansin të buxhetit, sqarojnë nga ministria. Këto ishin aktualitetet që kishin të bëjnë me vendin tonë. Në lajmin do t'i vijojmë me aktualitetet që kanë ndodhur në rajonin tonë. Edhe këtë verë, autoritetet lokale të komunës Mavrovë-Rostush kanë kërkuar nga ministrit të kompetente të vendit tonë që të angazhohen për hapjen e venkalimit kufitar të përkohshëm Strezimir Restrilice ka Kosova. Administratori qeveritar për komunën Mavrovë-Rostush Medat Kurtoski ka informuar se kërkesa është dorëzuar në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe në Ministrinë e Punëve të Brendshme të Maqedonisë së Veriut. Ai thosë se qysh në vitin 2018 edhe në vitet në vijim gjatë sezonit veror, përkohësisht hapet kufiri Strezimir Restrilic, i cili në të dy anët të kufirit ka komuna Mavrovë-Rostush në anën e Maqedonisë dhe Dragashit në anën e Kosovës. Kemi ndërmarrë të gjitha aktivitetet dhe presim që venkalimi kufitar të hapet, ka thënë për televizionin 3 Kurtoski.
Në komunën rurale në qendër shup me 20 gusht do të mbahen zgjedhjet lokale për kryetar të kësaj komune. Këtë vendim e solli kuvendi i Maqedonisë me që deri tani nuk ka pati mundësi për shkak të censusit të zgjidhet kryetar në këtë komunë. Më 17 tetor të vitit që kaloi u zgjodh këshilli i komunës, por ju edhe kryetari me që censusi për 33% të votuesve nuk u plotësua. Administratori qeveritar i kësaj komune, Arjan Ibrahim, ka deklaruar se duke marrë para se në gusht të arin mërgimtarët në këto komunë dhe vizitojnë vendlingjen, pret që të ketë zgjedhje të suksesshme. Në qendrën për kulturë në Dibër vazhdo mbajtja e festivalit teatri shqiptar në Maqedoni. Brën para publiku Dibranu prezentua teatri kujtimi Spahi Vogli nga Tirana, prezentimi cili u Duart Rokit nga Dibranët. Sonte në skenën e teatrit është shpashtu një drama e cila ka një rating të lartë e është drama Muslimani në regjit autorit Enver Petrevci nga Prishtina. Këtë event kulturor të artit Italis e përcjellin edhe shumë dramaturg të njohur nga vendi jon, por edhe nga Shqipëria dhe Kosova. Njësi antizjarë në Dibër gjatë periudhës janar-maj të këtij viti ka intervenuar në shualjen e zjarjeve 63 herë. Pjesa më e madhe zjarjeve ka qenë në sipërfaqet e hapura. Për këtë shkak, komisari njësisë antizjarë në Dibër, Xhetam Iftaroski, apelon deri tek banorët e komunës Dibër dhe qendrës Zhup që maksimalisht të kenë kujdes për paraqitjen e zjarjeve në sipërfaqet e hapura. Temperaturat e larta mundësojnë që zjarret të zjerohen për shkak të asaj kërkohet maksimalisht vëmendje. Me qëllim që të kenë kujdes në këtë drejtim, institucionet kompetente realizojnë kontrolla të rregullta në përviset malore. Qendra për menaxhim e krizës në Dibër para të kohësh miratoi programin për angazhimin e institucioneve kompetente për mbrojtjen nga zjarret dhe fatkeqësitë e tjera. Edhe këtë verë në komunën Mavrovë-Rostush do të mbajnë aktivitetet kulturore në motor Vala Verore 2022. Përfaqësuesit të kësaj komune informuan se mesjerëve do të mbajnë gara të përzgjedhjes së petës më të mirë, gara sportive, por edhe vizita të bukurive natyrore që posedon komuna Mavrovë-Rostush, pjesa e madhe së cilës është territori i parkut Mavrovë. Vizitorët do të informohen edhe për ujvajren e Dufit e cila është në afërsi të Rostushit. Shikues të respektuar, këto ishin lajme që i kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm, bashkë, miru pafshim.